Gjyq publik mbrëm për Donaldin, Elgit Doda ka diçka për të thënë. Mbrëm mbajt gjysmë finalja e reality show-ut më të famshëm në Shqipëri, Big Brother VIP Albania. Donaldi dhe Angel u shpallën dy finalistët e fundit të këtij edicioni duke u bashkuar Ilirit dhe Benjadës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nata është zhvilluar mes emocionesh dhe surprizash të bukura, por nuk shpëtoi dot pa ndodhur edhe një skenë pakëndshme. Gjatë vizitës, më herët të Ermal Mamaqi dhe Salcano Rapit kanë hedhur e pritur disa batuta me Donaldin, Ariolën dhe Ilirin. Konkretisht Mamaqi u shpreh për të ngacmuar Donaldin se do të merrte borën në serialin e tij të ri, ndërsa ai e priti me sportivitet këtë deklarat duke thënë se duhet ta paguaj mirë. Gjithashtu ai sugjeroi edhe një rol për Ilir Shaqirin si partneri borës në film. Salcano shtoi se dhe Donaldi duhet të kishte një rol në serialin si killer, i cili do të vriste Ilirin dhe borën dhe dashur pa dashur dhe triksën. Këto fjalë Donaldi kaloi me sportivitet teksa Ariola dhe Iliri qeshën me të madhe. Mirë po pikërisht për këto skena duket se Triksa është lënduar duke mos dashur të vinë në mbrëmjen e organizuar tek Big Brother VIP, ku të pranishëm do të ishin disa ish-banor. Donaldi t'ju bën një gjyq publik për faktin që Triksa u mërzit ndërsa ju shpreh se gjithçka ishte në kuadrin e shakas dhe kur nuk do ta ulte Beatrixën. Për gjyqin ndaj Donaldit ka reaguar dhe miku i tij më i ngushtë Elgit Doda, i cili me humor e ironik ka publikuar këtë story. A filloi gjyqi? Jo. Jo, kjo që ka thënë Donald Vesha ishte rënd. O stallar, jemi në demokraci, do themi çfarë të duam. Kemi një merak për këto komentuesit që nuk din tjetër vetëm se të vjellin vrerë në për komente. Çfarë do të bëni kur të mbaroj Big Brother? Ka thënë Elgit Doda.